e nivelit të lartë? Spari për te analizave të ndryshme politike edhe juridike, SPAK-u duhet përgëzuar. Duhet përgëzuar sot, për këto operacion. Sepse në këtë studio kemi qenë, kur disa nga juristët me më zënë Shqipëri, për një periudhë të gjatë pas ndryshimeve politike në Shqipëri pas viteve 90, shpreheshin skeptik për ardhin në krye të SPAK-ut të zotit Dumani. Dumani, pa. Jo, kishtë edhe nga ata që thonin, ndërsa unë personalisht kam thënë që prokuror Dumani është prokuror i përgatitur në front lufte, sepse ka nisur karrierën në periudhën më të inkriminuar në zonën e Tropojës. Dhe pastaj me krimet e rënda, ka kaluar në përdur disa nga çështjet më të nxehta në Shqipëri, ju ka dhënë zgjidhje, dhe provat e sigura nga prokuror Dumani me ndimësit me hetusit dhe oficerët e policisë gjyqësore në drejtoritë e policisë, tregon se ai ka qenë vërtet një jurist i mirëfillt që i ka shkuar deri në fund detyrës. Detyrës, okay. Ndaj dhe sillni vëmendje sot që ne kemi patur disa operacione të tjera që kanë dështuar 100%. Që nga 29 vetë që duhet të arrestosh, nuk u arrestu asnjë. Po, edhe këtu ka disa që nuk janë të lutem. Rasti plumbjart, po, dakord. Po, tani se unë nuk ndërhyna. Jo, patjetër, patjetër. Prap kemi një përmirësim. Nëse dikur nga 29 vetë nuk u arrestua asnjë, sot nga 15, 6 janë prangë dhe nuk janë 6 persona të lehtë. Po, janë 6 persona që peshojnë shumë në institucionet shtetërore, në politikën shqiptar dhe në biznesin shqiptar, ashtu si që tha dhe zoti Bushkola, që pajtohem 100%. Po. Është shumë e rëndësishme, duhet të kuptojmë, që nga historia e Zani Çavushit që priti ish kryeministri italian në Vlorë. Në Vlorë, po. E mbajmë mend atë rast. Duhet kuptojnë grupet kriminale që keq përdoren keqas nga politika, i joshin edhe me kocka, madje edhe me copat majme, si kjo e investitorit. Duhet jetë e dy anshme, besoj. Të lutem, pa tjetër. Pra, qoftë edhe kjo e investitorit strategjik, që i jep kryeministri Shqipërisë, dhe e din shumë mirë, kryeministri e din shumë mirë se ku e kanë fundin. Madje madje i unë ju garantoj që për këtë operacionin sot, kryeministri e ka ditur para dy ditësh. Dhe këtë e kam të sakt që e ka ditur që këto njerëz do shkojnë në burg. Nëse ju kujtohet dje, kryeministri i Shqipërisë ju drejtuar, si quhet ajo, Asamblejës së Partisë Socialiste, dhe ju tha, ruhuni, se unë nuk ju mbroj nga SPAK-u. Pra nuk ju mbroj as juve. Askënd nuk mbroj. Ai e dinte që kjo operacion do finalizohej. Por kjo operacion nuk është vetëm merit e SPAK-ut. Unë e përshëndes, është merit e partnerve ndërkombëtar. Po pra, për shkak të Belgjikës thua, ajo që ata e kanë nisur hetimin për bajrat që kanë sjellë informacionet këtu. Jo vetëm për bajrat. Po për këtë tjetër. Sepse po ta shikosh, ka pas disa grupe kur kanë ardhur në Shqipëri, edhe në Fushkruj, edhe në Elbasan, nuk kanë ardhur vetëm posaçërisht për bajrat. Po e kuptuat, ka një ndërthurje të vëmendarisë kriminale, duke filluar që tek akuzat për vrasje, që tek çështja e pastrimit parave, korrupsioni, që tek investitorët strategjik, që ne kemi pa ministra që janë akoma në detyrë që janë investitorë strategjik, edhe nuk kemi habitur. Dhe unë faktikisht, kur është Olta Gjaç ka investitorë strategjike, unë për një biznesmen që ka punuar gjithë jetën me biznes, dhe nuk të bën përshtypje, është gatuar me politikën, është punë e tia, pa mam, ai para Olta Gjaçkës, do më dhe duke qënë dhe banori i Velipojës, i takon tjetë investitorë strategjik në Velipojë. E kuptova logjikën se çfarë do të thuash ti. Logjika nuk do të themi. Këtë e kuptova. Kurse. Por kam një pyetje pastaj. Po jo, përfundoje këtë logjikën se kam një pyetje. Pra, jo e pata mesazh për opinionin publik. Unë kam parasysh se si u tall kryeministri i Shqipërisë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, me grupin e Dibrës, përdosën 184-ën. Që u katandis prokurori i Dibrës. U katandis pastaj, por u tallën me popullin e Dibrës, por u tallën dhe me drejtuesit vendor të institucioneve shtetërore në Dibër, duke filluar nga shefi i komisariatit që sot është pa punë edhe ka disa pasoja në familje, që nga ato drejtuesit e njësive të qeverisës vendore, ish komunat e dikushme që janë në proces penal, dikush po vuan dënimin dhe dikush
e ka humbur ma logjikën për të marrë me politikën, e pata që kjo qeveri, ashtu si që hedh karremin për t'i peshkuar këto grupe kriminale, për t'u bërë mbështetës të politikës së rilindjes, ashtu dhe i flak, pra i peshkon me një thel edhe i përjashton me një kockë. Pra, tani u jep një kockë këta lëpin, po kocka ju ngel në fyt dhe shkojnë të gjithë në burg.